do t'i kthejmë pak pjesës më përpara. Dua të them që Ismail Kadare e kishte të jashtëzakonshme, jo vetëm dimensionin e shqiptarisë, por dhe guximin intelektual. Në atë kohë që ju përmendët dhe Zoti Haliti përmendi, unë kam punuar gazetar në Deutsche Welle, dhe ishte koha kur milicia dhe policia serbe nisën reprezaljet në Kosovë. Një fjali e thënë nga Ismail Kadare, nisi nata e Shën Bartolomeut në Kosovë, bëri gjiron e botës. Duhej një shkrimtar i tillë si Ismail Kadare me një guxim të tillë intelektual që të trondiste Europën, të trondiste botën për atë që po ndodhte në Kosovë. Dhe këtë e ka bërë vetëm Ismail Kadare. Sa i përket, ju e kuptoni pastaj se çfarë ndodhi pas kësaj. Erdhën proceset varg dhe zinxhir njëra pas tjetrës. Sa i përket diskutimin që bëhet për dhënien e çmimit Nobel, jam plotësisht dakord me Rudolfin, por më duhet të them që ka disa kohë që çmimi Nobel nuk është vetëm çmim letrar, por është dhe një çmim që ka brenda edhe politik, edhe raporte gjeopolitike, sigurisht edhe lobime të vendeve që e duan dhe nuk e duan Shqipërinë, por ajo që mbetet është vepra. Unë besoj që ne të gjithë duhet të lutemi që shpirti Kadares të ngjitet në parajsë, dhe unë kam bindjen që po sot ai ndërtakimet e para do t'i ketë me Shakespeare-in, me Eskilin dhe me gjithë si vëllezërit e tij të letërsisë klasike dhe botërore.